besojmë se ndonjëri prej nesh nuk e di se çfarë janë zombit, por le të supozojmë se dikush nuk i njeh. Zombi është termi që përdorim tek qenjet që krijohen nga ringjallja e një kufome njerëzore. Trupi në një farë mënyre jeton, por është patru dhe nuk ka asnjë lidhje me personin që dikur ishte gjallë. Qëllimi i tij vetëm është të endet duke kërkuar ushqim, i cili nuk është gjë tjetër përveç miqit të njerëzve të gjallë. Por nga e kanë origjinën këto histori me këto qenie të frikshme? Dim për këta vetëm nga filmat dhe serialet që shfaqen në televizion, por nuk dim asgjë për përjardhjen e tyre. A ka pasur ndonjëherë zombi dhe a është e mundur që të ndodhë një zombi apokalips? Përgatituni të udhëtojmë së bashku drejt panjohurës. Termi zombi u regjistrua për herë të parë në vitin 1819 në një histori nga një poet brazilian. Origjina e kësaj fjale është nga Afrika Perëndimore, nga Kongo, dhe është bashkimi i fjalëve Zombi, që do të thotë zot, dhe zumbi, që do të thotë fetish. Në folklorin tradicional haitian, janë krijesa që u rikthyen fizikisht në jetë fal një akti nekromacie nga një bokor, ose siç e quajmë ndryshe, magjistar vudu. Pasi ringjallen, ata mbesin nën kontrollin e tyre si sklever personal. Në traditën haitiane, përfshihet gjithashtu edhe një lloj tjetër zombi, i quajtur zombi astral, i cili është pjesë i shpirtit të njeriu. Një magjistar mund të kapë një zombi astral për të rritur fuqinë e tij shpirtërore. Një zombi i tillë gjithashtu mund të vuloset brenda një shisheje të dekoruar posaçërisht nga një magjistar dhe të shitet një klienti për të sjellë fat, shërim ose sukses në biznes. Por a mundet që këto teori të jenë të vërteta dhe të qëndrojnë? A mundet që një magjistar nekromant të ngrejë nga varri një të vdekur? Në majtë të vitit 1962, një burr me origjinë nga Haiti, i quajtur Klavirist Narkis, u shpalli vdekur nga mjekët pas 2 javësh me temperaturë të lartë dhe ethe. Dy motrat e tij, Angelina dhe Mary Claire, e varrosën në një varrezë të vogël në afërsitë të qytetit të tyre, të quajtur Lestere. 18 vjet më vonë, në vitin 1980, një burr që lëvizte tepër ngadalë dhe me një vështrim të përhumbur, ju ofrua motrës së tij, duke pretenduar se ishte vllai i saj që kishte vdekur në vitin 1962. Ai shpjegoi se ishte ringjallur nga një magjistar dhe ishe shëndërruar një sklav gjatë viteve që ai konsideroi i vdekur, duke punuar në një plantacion të kallamit të sheqerit. A ka një shpjegim logjik për këtë? Shkencëtarët amerikan zbuluan ekzistencën e një pluri të veçantë që nuk kishte gjë tjetër përveç asaj që ata e cilësuan plur për zombi. Njëri prej shkencëtarëve u thoi për Haiti, ku mori mosta të plurave që supozohej se përdoreshin për të krijuar zombi. Ky plur gjoja magjik ishte i përbër nga kafka e shtypur e një foshnjeje, ardhuca blu të freskëta, një bretkosë mbështjellë me plurë të tharë krimbash dhe një lloj rënje një bime tropikale. Por përbërësi më i rrezikshëm ishte marrë nga helmi një lloj peshku të quajtur pufferfish. Ky helm nga mëlçia dhe nga organet e tij gjenetale përmbante tetrodoksin, një helm shumë i fortë që ndikon në sistemin nervor të njeriu, mira herë më helmues dhe më toksik sesa cianuri. Ky plur u provua tek mingët, të cilët përfunduan në gjendje kome dhe lëvizin vetëm kur tek ata ushtroi presion. 6 orë më vonë, brejtësit dukeshin pa jetë, por në realitet, zemra tyre vazhdonte të rrikte mjaft ngadalë. Me përdorimin e pajisjeve mjekësore, ata vënë re aktivitet të qelizave të trurit të tyre. Dolën në konkluzionin se ishte ky plur që shkaktonte vdekjen dhe ringjalljen e viktimave dhe i transformonte në zombi. Me sa duket, personat e ringjallur ishin transformuar në sklever për shkak të këtij pluri, dhe ishte mjaft e thjeshtë që dikush t'i kontrollonte. U zbulua gjithashtu se ata i mbanin në një gjendje të ngurtësuar, duke i dhënë rregullisht doza të një bime elmuese të quajtur datura stramonium, që shkakton amnezi dhe çmenduri. Kjo substancë zhduk çdo lloj reagimi dhe rezistence, duke i bërë njerëzit sklever perfekt. Po çfarë bëhet me zombit mishgrënës që shqyen njerëzit e gjallë dhe që jemi mësuar të shikojmë vetëm nëpër filma? A mundet që të ketë diçka të tillë? Përgjigja në këtë pikë është po. Por jo në Haiti, por në Amerikë, dhe mbase nuk është ajo për të cilën mendoni. Në majtë të vitit 2012, një person i quajtur Rudy Eugene sulmoi Ronald Popo, një burr i pastre 65 vjeçar. Ai, duke u luritur pas një provokim, pasi u zhvesh plotësisht, sulmoi 65 vjeçarin duke ngrënë gjysmën e fytyrës dhe syrin e majt. Policia u detyrua ta qëllonte dhe ta vriste Rudin, kur ky i fundit tentoi të sulmonte edhe ata. Kjo ngjarje më vonë u bë e njohur si zombi i Miami-t. Toksikologët gjetën në gjakun e tij substancë narkotike të quajtur Bath Salts,
e cila është e njohur për çrregullimet psiqike që të shkakton. Ronald Popo jeton ende dhe sot, por është i verbër dhe fytyra e tij është tmerrsisht e deformuar. Më sipër folëm për ngjalljen e rremë në Haiti dhe për efektet anësore të drogës Balsols, e cila mund të transformojë në një zombi si ata në filmat e Hollywoodit. Por a ka në realitet qenie të vdekura të gjalla? Po. Por jo në racën njerëzore. Miza apokefalus borealis i lëshon vezët dhe helmin në viktimat e gjallat të saj, që zakonisht janë insekte të tjera si merimanga, gërza ose bled. Viktimat çorientohen dhe humbasin nga folet e tyre. Mbesin në këtë gjendje deri kur vezët e mizës do të çelen. Atëherë insekti glabërohet i gjallë nga larvat e vogla, ndërkohë që lëviz mekanikisht ose si një zombi vërtet. A mundet vallë që një apokalips zombi të ndodhë? Sipas shkencës dhe parazitëve që kanë zbuluar, përgjigja është po. Një shembull është paraziti gondi, që infekton kafshë shtëpiake duke i bërë më agresive. Mundet në vazhdim të kalojë tek njeriu dhe të ndikojë disi në luhatjen e humorit të tij. Mundet edhe në këtë moment që flasim, mund ta kemi këtë parazit dhe thjesht nuk mund ta dimë. Mbase në të ardhmen, ndryshimet që do të ndodhin nga këta parazit tek njerëzit mundet të mos jenë kaq të vogla. Natyrisht edhe mendimin e shkencës dhe në mutacionet që mund të bëhen në laboratorët e tyre.